Makina multifunksionale Gemi, e cila është 3 në 1, le ta shohim, do 2 orë karikim, ban 2 orë punë. Ka rulin, kokën prerse dhe qimet e hundës. Shikoni se sa e fuqishme është dhe se sa e lehtë është. Mund të ndrohet lehtësisht koka, në bëm kokën prerse. Dhe qimet e hundës. Çmimi është 17.000 lekë të vjetra, prandaj nëse doni një makinë e cila të jetë e thjeshtë dhe ekonomike, ja ku e keni, 3 në 1 e Gemi.